Eliza, besoj se metodologjia e të bërit fushat ishte dukshëm për ta krahasuar për ne në pak minuta edhe është e thjesht diferenca. Ndoshta për këtë ka fjalë analiza kur thot për një metodologji të vjetruar. Tryeza të rumbullakta, dëgjime, komunikim, shkëmbime, kryesisht fjala e Zotit Berisha protagonist. Ju si e mendoni, a është e dukshme dhe a do të vijojë të jetë efektive nëse pala tjetër është në kaun e kundërt dhe bën një kontrast shumë të madh në sofistikimin e formave, por edhe përdorimin e instrumentave tjera ku hyn rrjetet sociale në fokus. Fushatat politike në përgjithësi kanë shumë vite që zhvillohen pothuajse të njëjta, domethënë të ndryshojnë vetëm gjëra të vogla. Domethënë kryesisht fushata është e përqendruar tek mitingu, tek takimet e mëdha elektorale, takimet masive në mënyrë që përcjellja e mesazhit të jetë sa më e fortë dhe të përfshisë një numër sa më të madh njerëzish ose mbështetësish të paktën. Zhvillimi ose digitalizimi i mjeteve të komunikimit ka bërë tani ka sjellë në treg mënyra të tjera të komunikimit, mënyra të reja të cilat i bën më mirë ajo parti ose ai konkurent i cili ka më shumë para dhe në këtë kontekst qeveria ka më shumë para dhe nuk kurset të përdor paratë e qeverisë në mënyra të ndryshme për të bërë edhe fushatë elektorale. Kjo është arsyeja kryesore. Domthonë nuk ka ndonjë modifikim të madh në fushatat elektorale, kudo edhe në Amerikë, siç e përmendi dhe Lutfiu pak përpara, ku janë të njëjtat instrumenta, ndoshta edhe më të zhvilluar edhe më të gatshëm për të përdorur. Sërish kemi mitingje të mëdha elektorale ku kandidatët për senator, për kongresmen apo pa kandidatët për president mbledhin njerëz, mbledhin mbështetësit e tyre dhe përcjellin mesazhe. Në Shqipëri në fakt këto janë zgjedhje lokale dhe opozita ka të nevojshme ta zhvilloj fushatën në dy nivele, ndryshe nga Partia Socialiste dhe ndryshe nga qeveria. Domethënë qoftë në një nivel më të ulët, domethënë një nivel lokal, ku të prezantoj sa më mirë kandidatët e saj për bashkitë, po edhe në nivel kombëtar për të pasqyruar, për të ekranizuar sa më shumë problematika të mëdha të qeverisë socialiste. Se fundi a fundit ata përmes kritikave ndaj qeverisë socialiste do përpiqen të mbledhin vota për kandidatët e tyre. Pra investimin opozita për ju po e bën në të dyja stadet. Në të dyja, domthonë është jam plotësisht dakord që metodat që përdoren nga opozita i mëshojnë ose rëndojnë mbi metodat e vjetra. Megjithatë, këtë nuk mund ta them për çdo kandidat. Ta them kandidati për Bashkinë e Tiranës, zoti Kılıçi, ka të kryqëzuar shumë mirë metodat, qoftë metodën e vjetër, qoftë metodën e re. Qoftë metodat e komunikimit digital. Domthonë mendoj se po bën një fushat shumë të mirë, qoftë edhe nga imazh, edhe nga mesazhet që jep, po edhe nga mënyra se si u dërgon këto mesazhe qytetarëve. Qëto se edhe metodologjia e përdorur nuk është shumë përgjithësuese. Ka raste përjashtimore dhe të izoluara si Kılıçi në Tiranë. Do të them që rrjetet sociale nuk janë determinuese dhe nuk janë përcaktuese ende në fushatat zgjedhore. Ato megjithëse është ende shumë herë. Targetojnë një si thua një grup të caktuar shoqëror, kryesisht të rinjtë. Por megjithatë edhe të rinjtë mesazhet politike nuk janë mësuar t'i dëgjojnë përmes këtyre rrjeteve sociale. Më shumë rrjetet sociale i kanë edukuar të rinjtë për zbavitje, jo për të marrë mesazhe politike, dhe nganjëherë për të marrë mesazhin politik ose i drejtohen mitingut ose i drejtohen televizionit. Ndoshta prandaj përdoret batuta, kënga, kërcimi. Lehtësi për çuar mesazhin. Absolutisht. Këto janë disa mënyra, disa mjete të cilat i bashkangjiten mesazhet politik për të shkuar edhe tek ajo zonë e cila nuk është shumë interesuar për mesazhin politik, po duke i dhënë një pjesë të menys mesazh politik, i jep edhe një pjesë të menys me zbavitje. Shkon më sportiv.